Presidenti Amerikan Barack Obama ka mbërritur këtë të premte në Malajzi, në të cilën edhe do të zhvilloj turin e fundit të një serie takimesh dhe samitesh me synimin për të ribalancuar marrëdhëniet mes Washingtonit dhe Azisi dhe një sfide hapur ndaj qëndrimit të ashpër të Kinës në këtë rajon. Presidenti Amerikan Barack Obama ka mbërritur këtë të premte në Malajzi, ku do të zhvilloj turin e fundit të një serie takimesh dhe samitesh me synim për të ribalancuar marrëdhëniet mes Washingtonit dhe Azis, si dhe në një sfidë të hapur ndaj qëndrimit të ashpër të Kinës në këtë rajon. Masat e sigurisë kanë qenë të forta prej të zakonshmes në kryeqytetin malajzian për shkak se policia ka njoftuar për raporte të pakonfirmuara mbi një kërcënim të pashmangshëm terrorist pas sulmeve të Parisit të javës së kaluar dhe pas rrëzimit të avionit rus mbi Egjipt nga militantët e Shtetit Islamik. Obama do të bashkohet udhëheqësve të shoqatës së kombeve të Azis juglindore prej 10 antarësh, me të cilët do të zhvillojë një samit gjatë fundjavës. Krerët e 7 vendeve të tjera me partneritet të ngushtë me njëri tjetrin, Australia, Kina, India, Japonia, Zelanda e Re, Rusia dhe Korea Jugut, do të zhvillojnë gjithashtu një seri takimesh duke nisur nga shtuna. Të paktën 2000 oficer ushtarak janë stacionuar pranë pikave strategjike në Kuala dhe rreth 2500 të tjerë janë në gatishmëri, siç ka bërë të ditur shefi i forcave të armatosura. Obama dhe shumica udhëheqësve të tjerë vijnë nga samiti i bashkëpunimit ekonomik azipajsor të zhvilluar në Manila, ku presidenti amerikan u përpoq të kalonte topin sërish nga Kina në lidhje me pretendimet territoriale të saj në zonat e debatueshme të detit të Kinës jugore. Si takimi i APEC-ut edhe samiti ASEAN fokusohen kryesisht në çështjet ekonomike, por këto dy të fundit janë karakterizuar edhe nga përpjekjet globale për të luftuar Shtetin Islamik pas sulmeve në Paris që lanë të paktën 129 viktima.